Mirë se rikthyer në pjesën e dytë të programit më të bukur në botë. Jeni të erë, miku i popullit. A, kishim bërë provë për këtë koreografi. Velina skemi, po ja, hyet dalë në studio. Kemi Gjensilën. Kemi Gjensilën e kemi vetëm pas pak, që do të na thotë të vërtetë sa ekskluzive absolute për atë çështjen e tokave dhe si e gënyen edhe ç'a ndodhi me Surrelin. Paska pak menzitim duket. Po, jepi çik se më duket do na lëshoj ndonjë gjë aty, Jo, pa merak mos u shqetësoni, kemi mamin vizion, jemi në rregull, jemi të mbuluar nga ajo pjesë. Tani, Djema, kam një lajm fantastik për ju. Do ndrosh emision mbase. Apo do na rritet rrokam. Ose. Jo për ty, fantastik për popullatën. Pullum Pipero nuk do dali më në televizor. Mos mor. Pullumbi kombëtar. Mos na kaloj jeta para syve këtu. Tash, shikoj, faktikisht duhet t'rregoj me sinqer deri në fund, nuk është se ai do dali në televizor, po do ndryshoj mënyrë, do ndryshoj formë. Sa fitoj LSI-a prapë tani drejtor. Jo detyrimisht aty. Megjithatë shihni se do dali prapë pullumbi kombëtar në televizor. Çfarë po ndodh këtu? Çfarë është? Është emision, që nga emision. Emisioni i ri veror së shpejti. Që nga zjarr. Po, me pishina, me gjëra. Veror u. Do ketë plot surpriza besa. Duket si nga duket nga çfarë do të bëjmë? Jo, edhe këtu do të ardhtohemi. Prap, por mos harroni, duhet ende shumë kujdes. Pa, së shpejti në çdo pishin të Shqipërisë. E pa Piperon. Po si, po. E pam nga filluar emisione tani verore me pishina me gjëra, ëh. Do ketë filluar punë kështu këto hoteleri çfarë janë këto? Hoteleri në kuzhinë rrezika. Ka filluar punë në pishinë. Oh. Ka florin rrezik. Frymarrje gojë me ata që mbyten. Po. Me maska apo pa maska? Me llap, se pse është flori që vret. Koronavirusi, nuk ka nevojë pastaj për ti. Atë jemi të sigurt aty. Duhet kalojmë tani në një moment tjetër të rëndë. Një moment e paske atë shokun e shefit aty mbrapa, ç'a thot? 1000 euro. Që ka dhe ofertë ova. I këmëra. Duhet balancojmë këtë program të rinë se lamë. Zinë skena këshu. Duhet, e përbëndjes për skena të dhunës që të doqë. Duhet balancojmë këtë program dhe duhet kalujmë në njerës të mirë. Njerës të mirë, kush janë këta? Unë njeri të mirë, një vetëm, Elvis Naçin. Jo, është. Më të mirë se aqë. Akoma, ku ka më mirë se aqë? Më të lartë se aqë. Po për çfarë është i mirë me njeriu i mirë apo? Po. Gatimin më të mirë të ditës. Ah, që ka i mirë se thot mirë. Nxjerr vetëm mirësi nga goja. Me pazarin kanë sot Mariana. Ky është kuzhinieri Klani apo? Shumë kanë tonin këtu. Do mungoj se domatja dhe pitja përgatitur mirë. Po. Shumë mirë. E këndshme dhe e mirë. Edhe këndshme. Domaten e mirë. Prapë e mirë domatja. Aciditetin e mirë, e gatuar mirë dhe sigurisht baza është orizo, oriz mirë. Normalisht mund të ishte oriz i keq. E mirë. Jepi Arvi. Shumë i mirë, i plot, e thjesht për të bërë dhe sigurisht shumë e mirë. Ndërkohë, çdo gjë e mirë. Superiore që të hedhim është shumë e mirë. Është super mirë. Super mirë vlen 2. Sa mirë. Të fresta, të prera mirë. Ka vurdisim qepën, super mirë, qepa ka marrë aromë shumë të mirë. Din? Aroma shumë e mirë. Dhe aroma mirë. Përshëndesim i Elbasani. Jemi që jemi. Njerë shumë të mirë. Njerë shumë të mirë dhe normal. Nesër. E më mirë. 21 mirë rekord. Ama mund të bënda dhe më mirë. Po, normal. Rekord Guinness. Po të kalojmë lajme tjera shumë të rëndësishme të armiku të popullit, gjëra që kanë ndodhur deri tani. Je në kohë të ikësh vetëm ti. Në kundërshti, ka ndodhur një gjë faktikisht shumë e rëndë në Kosovë, është akuzuar presidenti dhe kryetari i PDK-s Kadri Veseli për krime lufte dhe në të vërtetë rrezikojnë shumë. Rrezikojnë. Po, kjo ishte e rëndë me fam. Karikën elektrike, çfarë rrezikojnë? Jo. Rrezikojnë që ti e mbrojnë tek kadastra e Vlorës. Ky është dënimi. Po, më kej se haq vallaj. Të më. Ati e të presin çunat me kobure mbrezë. E jo vetëm. Tani Djema, kemi një rubrik tjetër shumë të rëndësishme. Po, u bëmë si dilla shqiptare. Që na mungon të herën e kaluar. Fiks. Parashikimi i motit. Dhe kjo mungonte. Sa i rëndësishme. Hajde. Dhe me që Arditi nuk e shpjegoi mirë, këtu jemi te protesta kundër vaksinimit me detyrim. Po, edhe dikujt i duket arsyeshme që të na jepte motin këtu. Po, motin për një vit. Në sistemin diellor. Pas kanë investuar keq për motin. Konkludojnë se nga viti 2020 deri në vitin 2030, për parashikim për një vit. Sistemi diellor do përshkruhet nga një val energjetike me frekuenca më të larta se të zakonshme. Ba, po vjen vapa. Do ndikojnë ndërgjigjen e çdo personi që të rritet në nivelin nga niveli 3 ndërgjigjes në nivelin e 4 ndërgjigjes për të shkuar pas 2025 në nivelin e 5 densitetit ndërgjigjes. Niveli 5, po ishte moti valla, nga vajtë çfarë val energjetike. Nuk di gjë, po do marr krem me vete. Ditë të zeza do vi. Parashikimi i motit.
Parashikimi i modit nese, ai ishte protesta e vaksinave tani dhe vaksinat janë gjë serioze, ëh, nuk është se. E mirë, ishte një moment ky që ishte kuptuar. Tash ai po fliste për modin, valla. Ishte një moment delirimi po. Dgjoj tani, nuk i bie rëndësia vaksinave, ëh, në mënyrë kategorike. Përpara se të shkojmë tek video e fundit fare e programit, unë dua të falenderoj ju të dy që ishit andaj mbrapa dhe të gjithë të tjerët që jeni. Ishin duke na ndjekur, erdhëm në fund. Do falenderojmë Xhensila Peren, Xhensila më vjen keq zemër, nuk patëm kohë. As me ty që dëgjonim të vërtet. Është programi i ngjeshur dhe fluturon koha. Alex, a dep një moment, lutem? Çka? Thasë, çoj një lekë në ujë ngrohtë Xhensilës. Okay. Ah, që nga gati po ta. Faleminderit. Po ditë ta kishim pritur edhe një çik tash ikonin çaj. Kemi kohë, më vjen keq, më vjen keq. Do të lëmë videon e fundit të programit, do shihemi sërish të dielën tjetër në Armiku Popullit 2030 Vision Plus. Natën e mirë. Ndërkohë që ne vazhdojmë me aventurat e regjisorit të emisionit Opinion. Ç'a aventura zeza janë vuajtje po hajmë. Fevzimën zë gjithë vuajtje. Në broma ndërruar të leshikus u flas nga studio flakë, emisionit Opinion. Fillimi është gjithmonë flakë. Në orë 21, emisioni sotëm do të jetë fokusuar në dy pjesë. Në pjesën e parë jemi në zhvillimet më korrente ditës sot. Me Ardian Çarpja, një po e quaj përfaqësues. Gati se filluam. Dyshi. Bluzën e Fevziut e kanë me detyrim besa, se me dashuri. Unisa në çadën e opinionit, unisa foton e makinës djegur me snajperin e djegur brenda manxhirit më njëherë tani. Xhire, xhire. Varianti parë se çon raportova. Të ka çuar gjë ty këtu mos më çuar. Çfarë makinë do? Shikoj kush e di ku ja kanë nisur. Manxhir edhe një herë Google-in, pra a mund të vish më shpjegosh direkt këtu? Manxhir pa Google-in këtu. Po të shkosh nga pamja e kemë atë. Po këdo më bur Google-in apo makinën, s'më çmend e fare. Qen ka edhe shumë i ftilluar ky. Jo më është blende një tanxhi jetën në burrë. Vrasin në Rrëshenit për të kuptuar. Prit një minutë. Hajde, vrasin në Rrëshenit njëherë. Vrasin në Rrëshenit e Karës. Po patjetër do ta ketë. Pa përgatitur dinamik. Po jo, jo. Shikon xhep, shikon xhep. Ne kam Edrinin fiksimin. Në veri të qytetit, jo pamjen e do të nxjerrësh sipas kërkoj unë. Po patjetër. Filmimin e kokës, ka goditur. Filmimin e kokës. Dyshi, zilja kokës. Shoqë se mora vesh asun ta lëm kështu si evazive. Momentin që vjen mesazhi se urza po. Ja. Ha? Pra, ç'a tha? Normalisht edhe urza po. Po, term teknik. Ai që më mbështypi është arma e përdorur, më nxir pak armën. Dashka, bosa i bezdisur që është, a? Po ju lexoj edhe një herë të dhënat për të. Çka ka? Arma mesaj, është nga kush? Nga mamaja. Nga joja. Nga grua. Mos. Mos finlandez model më i ke shpejt që përdoret nga Renea. Shkon deri në 1500 metra afër të telefonit se na është nga. E çik vonda nisi. E morën vesh. Dhe Ardian Çarpjes vendose tani të kur bëjun shenj shkëputeni. Vendose debatin atë gjësh. Hajde. Opa. Ha çe bëre mirë ti. Na kap janë kthi me këtë. Po bra. Ka gjithë edhe për sot, natën e mirë takojmë jashtë tjetër. Hajde. Shkule besi.